go, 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 go. Tick, tick, boom. Kështu që tash edhe janë dy javë suspancë e lezetshme. Ça do bëjshim? Puqi puqi ti the u myll që me atë notën. Puqi puqi... Ka qenë mision i bukur. Mu s'më pëlqen të rri suspancë, lale kështu. Në, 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 ka qenë, s'ka qenë, s'merrem mo me atë punë. I pëlqe... Po, a, a, a u bo, a ka maru. U myll po ja. Se u ngri sot gjithë Shqipëria për liri Hakmarrje rini Dëshmori thërret Se ra për liri mbi truallin e vet O brazer! O vlla, janë bërë gati ata apo jo, se s'do iki kur të filloj vapa. Prit e por, prit se mbarun. Di ta përdor, di ta përdor të vëndërin ty, jo? Në të këshyre. Po na i prish teshat, mia të mos i laj, që s'ka la teshat. Po më Pse e ke bërë në yllin ke Jo se lavanteria do të më kuzhita kqyr, për janë me temperatura. Po se- vete në mashkull ke lavanteria. Po, po si s'vjen, mo. Okej, qofse e ke me plan me na shkatru gjonat, okej. Po si më rëndë që kam me plan? Po sa plan të shkatroj gjonat unë? Po si, Jo, shkatroj jo, rrobat jo. ama, Ku po di ylli më nuk vështirë nga tesha ylli aty? dihet ku është specialist. No, është specialist tek banjo me sistemuar lanë pastron shumë mirë. Është specialist gjitha punët, është që bani Po, është po me specialist. la rrobat, Po. me i di E gradacionet, ka la, gjonat. ka la edhe rroba. Okej, dakor, Ka la edhe rroba. dakor. Dakor, është më mirë, domethënë një mashkull, po themi, t'i laj rrobat, bëj lavanterin se një femër. O, jo, ti po thu kështu, unë po them Domethënë tjetër Big gjë. Mama është më mirë të pastroj bajga Po, pse se ka sa me të Big laj Mama, rroba. s'po Po them, po se për krahas. Çdo ditë që ka fol Zoti ka shku tek stalli. Çdo ditë që e ka fol i madhi Zot ka shku ke stalla, ka pastruar stallën e tij. Shiko, Se atë e Unë bën më zgjedh, mirë. unë zgjedh. Ester nuk di të laj rroba. Jo, jo unë e di në shtëpi teme me i kry, po këtu nuk më mjau kry krejtve juve qysh du unë, po që ata mbi vete. Se mundet më prish. Nëse din qysh din mu prish. Dhe këto. Nëse s'din leje. Pamukun s'e shti. Nuk është kështu ajo, nuk është është kthej mrapsh Ylli. rroba, Krejt? kthej mrapsh. He mama, Leje unë i bëj. Po Jo, unë i pe i thashë futi. edhe unë, Po ka qef ë, aj. Unë i lishoj Nuk ti ka, nuk i ka nxjerrin djen, am, am një. Po dhe më ka e di, po nuk di unë pse Se mos do po të bon nej, po na prish. Jo më rënë se në shoj këto pa e vetë kërkon. Se në shtëpi teme i, rë- i ndrejt që krejt, Se po çfarë këtu jo. kërnu që ke. Lavantari. Thu që unë sot po du më mësu në lavantari me mshti. Në fund. edhe këto. Po jo, ma i po thjesht për të ndruar, jo ma i mësu. Nuk ke Edhe me shumë, prish, nuk Ylli, s'ke. me Po edhe me prish, e di unë. Po mos e bë atë këtë. Vëndoj zeza krejt. Jo mërë se bëj. Sigurohu 100 herë, pastaj vepro. Edhe ruje lavatriçen. Se mund ta ndrojnë edhe procesin. Kupton? Po. Ki qenë masdite. Kur më? Po jo, më vlla, ku quhet masdite, masdite është kot. E kafshë do, them që shkon të kafshë. Ki qenë Vlla, masdite sot dje. se s'më qove prapë sot. Ja, tash jemi keq, unë kam kam zi me bënë rotacion. Po qa bëri ti se shkoi një njeri më shumë, e pastaj vija bëja prapë të. Jo, ideja është që Ha, se ma mos thuj ta qa bësh- prish. Se mos bësh të djerë, unë. Ti, para se ti e, ty shyqyr që të mbaroj kryefermeri se ti... Po pres edhe pak ndoshta mund mund po jap edhe një mundësi Big Bossit nëse do marrë me punu. Mund të cakto. That's it. Okej. Shkella, pse e ke kaq vështirë me besu? Në rregull Big Boss. Aq. Suksese vlla. Simple, suksese gjithashtu. Të uroj suksese. Kalofsh bukur. Në revoltën tënde të dështuar. Ndryshimi fillon nga vetja, Anduel. Mbarove? Jo, kam i punë, kam i punë gati tjetër, më në më Hë? Po, s'ka gjë, mbaro atë e edhe pastaj shofim. Po ça unë do ta laj, do ta fshi. O, Ester. Fshi edhe. Ban punën e bazës, më beso që është... Kush e ka për ta bërë Big Boss? E ka Big Boss, po nuk do me zgjedh me ba punë Big Boss, ky që është punëtori më i madh, recikluesi më i madh, ja ku i kalon. Po punë, urdhrat e tuaja nuk i bindem. Figur, bëj edhe punën e bazës dhe falenderoj shumë dyfish. Pra në rast se gjithë i falenderoj për punën nga një herë, dy herë, ty falenderoj dyfish sepse po ban edhe punën e dikujt tjetër. Okej, bëj unë. Shumë faleminderit. Se kështu funksionon edhe në jetë. S'ka problem. Nuk jam kushtet barabarta me të, s'do kisha... Se jam kushtet barabarta dhe s'do doja me marrë me të që. Se jam kryefermer, në është fermer. Kur je kryefermer, normal që je pak më lartë. Je edhe krya, ku të një në kryet e fermerëve. Mirëmëngjes! Lepurushë! Mirëmëngjes! Dje, ore, tu je ti, tu je, tu je ti, tu je ti. E, tu je ti, tu je ti. Tu je ti, e, je mërzitur, je mërzitur, ha? Ha, do ikim da, da, da. Ha. Ozi vogëlushi, ozi lepurushi, ozi vogëlushi, ozi lepurushi. Ha. Ha. Hajde. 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 Ozi vogëlushi, ozi lepurushi, ozi vogëlushi, ozi lepurushi. Hajde. Hajde. A më shif këtu si është? Se në kalojnë ato, a kalojnë ara. Ha, ja. Hajde. Bravo. Na. Ha, na. Oj, bukurie. Me. Që e shka nej? Big Boss, tak. Hajdeni! Na, na. Unë erdha të vashtroj këtë ju pe hani. Pse pe shtyn? Shif se e poshtër. O kaçurels. Ua, sa bukur çuni. Ua, sa bukur. Ha, mi. Oh. That's so freaking cute. That's so freaking Këtu, ke këto, këtu e kam gjithë. Që këto tre rruazët e funit. Do më vje me vjedh. Ja ftof. Jo, me e kam si ankth. Si... Qa kem? Se ti, qa kam, nuk e di. Ora. Eo, Anduel, Andrea po qa do vetë, kur të unë kur thash nuk po qa do vetë, jo. Ma një dhe që, je, po aplikon dy standard. Po si i aftë për gjithçka ti, për qatë? Anduel, më vjen shumë keq. Si i aftë për gjithçka, Andrea është i aftë për gjithçka të paktën. Tana xezat mund t'i ketë, po i aftë është për gjitha. Më vjen shumë keq. Ta kupton pse them që kryefermeri të shtum, se aplikon dy standarde. Normale, se unë jam shoqëru si kryefermeri. Jam të fol me atë, bursën a lyte mendje. 40 pikë për ty, Andrea. 40 pikë, një rekord, po thyen rekordin tënd. Wow! Vini utu. Si ti edhe ylli. Ylli ti shkon te te pishina valla. Hajde, te di vetë ylli. Gjithë herë kam thënë, ndrysho sjellje ylli. Se i mbyte njerëzit. Si kam, si Andrea bo atë që do, unë i herë që du me bo i gjë, si, si, që du me bo unë, ti thu jo. Ua, si ka mundësi, e për dy standarde, edhe këta e bere. Si në kushte barabarta, Big Buster. Si në kushte barabarta, ti nuk je i përzgjedhur. Është e tmerrshme. Ti nuk je i përzgjedhur, Big Buster. Është e tmerrshme. Ti thjesht një fermer. Pa kështu e pa konceptuar. Just farmer. Çfarë qeverisje? You are just you y y o u r just qeverisje. Farmer. Of course. Çfarë qeverisje? Do zotë plotësohet ëndra këtu në fermë që të bësh për kryefermer. Ajo shumë mirë. O zot. Po mirë, po shumë mirë. Bravo. Mm, po shumë. Okej. Në kotet kam katër pula e imja, vëllajt, çuni xhaxhajt, çuni xhaxhajt, hape kotet, mbylle kotecin, me nga tre të cikurat e tokës, të, jo, jo, cikurat e tokës, një, Ha, jo, qa një, për ka cikurat të e i kam tokës, jo, nuk nos, jo. cikurat e tokës, Ik, nuk një, nos. dy, tre. Ha, okej, haj. Okej, haj, një, dy, tre. Me nga tre të cikurat e tokës, të cikurat e tokës, një, dy, tre. Jo, e po, nuk kam, jo. Okej, një, një, tre. Po ti e trap. Hane basta, tre. Basta, i do Si në dhe ta. shtatë. Më vjen keq, po nuk Ah, si dhe dua. shtatë, okej. Po, S'ka shumë. Dhe streva, një. Hajde, basta. Hova. Hova, basta. Me kujdes, avash, Shqetëso, se mos shqetëso, na prek. shqetëso, shqetëso. Vetëm të lutem Andrea me zë më të ulët, se më dhemb koka. Po ik pli gjumë, vlla. Nuk mundem, nuk lejohet me fjet gjatë ditës. Kush jam? Pse Kam bëhesh privilegjet e arrogant? Pse tuaja. bëhesh arrogant? Bësh, po s'më, nuk më bind dot Pse pastaj, bëhesh kupton, arrogant? do Nuk flas kam me privilegjet zë, e do tuaja, këndoj mor me zë zotri. të lartë, si ta dua unë. Në momentin që mua nuk më thotë kujdes mikrofonin, aga ai e kupton? Nuk e, kur nuk është e ndaluar për çfarë duhet ndaloj. Ku mendoj Nëse që ti duhet je i shqetësuar, respektosh vlla, një ik te shqetësim agaj, të tjetrit. dhëm koka merr ilaç. Pse duhet të bindem unë tani çfarë thua ti? Po ku e diti që se kam pi? Po ik pra, qetësou atje, kërkoj atje asistencë mjekësore. E kam pirë. Ti e di që këtu Ilaçin ke e kam pirë. 24 orë në 7 e ke gjithmonë asistencë mjekësore. O! Milet. Thuaj ati, mos bërtit. Është terapi kjo, Andrea. Okej. Në terapi. Flutra aty. Të kash, të shikoj ku e shikoj. Na prishë terapinë. Hapi basa kujtove. I more vidat Andrea. Kujtove se s'dim ta montojmë. A i more vidat. I kam bërë zerë. Perfekt. I gëzofsh. Po i ka vlla, ik se më kam ngatërruar me veten tënde. I gëzofsh. O plako. Ik shpirt, ik. Vetëm kënaqem, i gëzofsh. Ik zemër, ik. More vidat thotë. Ah, me det për juve. Shikoje, shoku. Qa, e vën dyshim ti? U, e vën dyshim ti këtë pjesë? Ha? Po këtë pse e ke vënë këtu ti? Nëse është për stop. Dhe kundër të Andrea. Më fal. Po. Mezi s'po pres me po, po e më pak që ka ndodhë. Për kryt të në rrobë. Edhe unë. E, e, e mban mend rrobat e nenës? Po. Ditën e, ditën e parë? Kapele roz. Ditën e parë me ditën e dytë. Dallim. Ku ditën e parë? E kupton dot dallimin midis ditës parë dhe ditës së dytë? Rrobave të saj? A kupton? Jo. Se më me. Se kam mund ta di se kur është lexu zarfi, lexu ditën e parë. Ditën e parë kur ka dalë nga shtëpia ka qenë me kapele roz edhe shorca roz. Okej, shofim. Po basta? Basta ka qenë duke gatuar me mua dhe ka qenë me... Ata Adidas Tirana. Po. Sigurt? Po. Sa të kishte vetë, e kishte vesh nesër, apo kështu i vesh e rrobat? Jo, jo, prit. Jo, s'ka qenë me të... Po, po më kujtohet tani. Mate, mate ka qenë. Tula. Ujë pisët. A, ba, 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 ba. Oh, su kënaqem. Oh, su kënaqem. Qa e të më ja mata, qa e Po në rëshan, bo më në gjamë durë. Se në në gjokë Qitëm lirisht në atë. Me ketë. Lirisht. Se... Mm, ti nuk e din se... Tash, më marrë një mundësi, për me nxjerrë. Nxjerr një. Ose dy në kokë në kokë këtë të nxjerr. Gjë më. E di, di. E nxjerrim kollaj. Se po të asë llogaris. Ua, erdhi mama seksi. Tefta. Hajde Tefta, Dhe hajde. Elinara. Hajde bëj çik plazh tu te prozhektorët. Ça bone, u përvlove një çik? Hmm? Vetëm 5 minuta. 5 minuta, me ti e bërë skuq, si me ti e bë me, me udhë vezë aty. Ti shiko më ngjyrën, që mo... Jo, ka më ngjyrë shpejt. Se bardhë, po, po thom shpejt e ka kofshë. Me bardhë. Ambu, ambulanca. Ti vërteto. Më falni. Sepse distanca. Kush jeni dhe pse jeni? Nga jeni dhe pse ju kemi. Jam kundra kësaj qeverisje. Mm. Kur u bo ajo e buxhetit, ai ju zgjodhi juve të gjithëve, mu, Yllin, Nenën, Edhe e kam bo me fjalë me Esterin, se s'po du fare. Po, po, Andrea vendosi. Po, po, më kanë Që në fund Andrea vendosi. Tani problemi është që unë nuk besoj që i kam lënë dikujt me menu që jam pa shpi jashtë e pa familje, s'kom bo ndonjëherë pazar në jetë time. Kështu që... Ti mund t'i kesh, po të tjerët aludojnë që nuk ke. E, kështu që prandaj them që Që nuk di. Që nuk di. Po, ose që nuk di. Siç edhe unë nuk di, për shembull, dhe pse kam vajzën 27 vjeç dhe e rrita vetë. Kam lyp dashni, kam gjetë urrejtje. Më konkretisht. Zot. Oh. Fol më konkretisht. Unë ala, s'po muj. Më fal, më fal. Më konkretisht, ça nuk po mundesh me besu? Edhe nga njëherë me specifikisht. Finale, unë kam me shku. Më konkretisht, kur? Çmimin e marr, kam. Më konkretisht, ça çmimi? A bro, Më konkretisht, Ester. Më konkretisht. Unë do të këndoj këngën time. Më fal. Edhe për edhe për ato, edhe për atë bukuroshen ej. Për atë bukuroshen që t'i ka majt punët në dorë dhe spion një 10 mishe i shkon. Ku si Tirona, e ku ka si Tirona, e ku ka si Tirona, lale, ku ka si Tirona, e ku ka si Tirona, e ku ka si Tirona, e ku ka si Tirona, lale, ku ka si Tirona. A, urime për gjithë që jeni kryefermera. Big Basta më vjen keq se tiku po boj kryefermeri herë, po megjithatë Mos vi keq fare. u bëm në tjerë. Mos e vit më. Urime. Zoti tur. Përse vitin tjetër po e Mos e vit më fare. Më pëlqen të jem marshik. E unë s'kisha nevojë me zgjedh, kishte zgjedh dika As tjetër. një televotim s'tha asgjë. Po do e të hapi televotim unë. Për të dytin, do fillojmë me radhën. Me që mama është e parë. Nuk u zgjodh vetëm basta. Edhe unë s'u zgjodha në jetë, edhe Eli s'u zgjodh në jetë. Pa lënë më burr. Kjo tregon që ne jemi njerëzit që na kanë dashur më pak nga të gjithë juve këtu, të gjithë. Që s'na ka dashur asnjë thuaj. Na ka dashur asnjë. Jo, nuk është ashtu. No, thjesht ka dashur që ka më shumë, ndoshta kanë qenë për ty dhe më shumë. Ja, ja. Për shembull, mëra ndryshe, mëra tek aty. Opinion, e kupton? Po. Po ty, po të ishte ai, do të kishte zgjedhë ai. Është normal. Kushdo që Se të ishte këtu është ty do zgjedhur që të zgjidhshin flasim se- drejt, këtu është zgjedhur nëpërmjet njëri tjetrit kush ka shok kë. Kurse neve nga që kemi qenë asnjë anës, juve nuk na keni zgjedhur. Juve nuk ju kanë dalë njerëzit që keni ndejtë dhe ju pra, kena respektu. Domethënë, jo, kemi qenë dhe asnjë anës. Po, se ju kemi respektu juve, dhe ju s'keni dalë. Neve nuk, se unë s'jam me asnjërin, jam me më të drejtin, jam me më... Kush është... Kush është eliminuar, sa të dua me Andrea. Po, pra. Po të ketë të drejtë, ai, Atë po them. Që zgjodhi publiku, preferum. Atë po them. Po. Riku. Riku. Edhe Rikun e zgjodhi publiku. Po shumica e zgjedhur si pasojë Jo, ja, Daniela zgjodhi atë Yllin. Albën. Ja. Yllin e zgjodhi Romi. Më fal, e, kë, a. Daniela zgjodhi Albën. Bravo, sepse u bë lidh misia me këtë. S'ka shumë rëndësi, ka rëndësi që s'do me thonë jo, e kupton? Kjo është forca jonë. Se Që si jemi po zgjedhur kishte si nga herë, se Gai, po. Nuk e di, më, po nuk e di S'kemi vërtet. pas në një Po t'ishte zgjedhja mbështetje, nga s'kemi qenë Gai. palë me asnjë. Do ishte gjë Ja, s'u tjetër. ndon. Flas për veten time, Nuk pajtohem. kam qenë shumë Ja, më kot kush. Jo, s'kemi qenë S'kemi qenë pa, si ku hyn? Kështu, kemi qenë asnjë anës. Po s'ka lidhje me unë po them Ka lidhje gjën që do time. të Po, unë po them për gjën Kemi time, s'po qenë them për asnjë Esterin. anës neve. Nuk ka ndarë thjesht persona Mor shkak nga që më ndogji dhe mu nga ajo që i the Big Bass, se kuptoj dhe për ne e tha. Se mendoj që dhe unë jam pjesë e asaj që the ti edhe No, po ti s'e ke kërku me Po unë s'e kam problem fare, No, unë s'e kam edhe kur kërku më tha, kurrë. ma, Kemi- kush Po, më tha nuk e kemi mua? pa petese. Ti Andrea më the? Pa dhe më gjenë keq Se për kush ty. më tha? Je shumë i cekët ti më plak. Andrea, ti Je ja, shumë. do të zgjedh, që tash jo. Je mos të- ekstremisht shumë i Ah, cekët tha dhe dhe je Riku. kalamo. Kalamo. Po zgjodhi, e Esteri tha, do të ka do sjellë bëra Përpara, gabim se përpara s'zgjodha këtyre ty mos. analizave Ka që i sjellë kështu, kalamoni. je fëmijë. 24 Kur vjeç. jep gojës edhe sot që është not Baromi do me hap debate, atëherë do të thotë që je fëmijë. Pse u menon të Baromi? Po sepse duhet ta mbyllësh sonte. Sonte duhet ta mbyllësh, Se nesër. përmend, o Big Boss. Nesër. a. Nesër është dita Barom. Mos na bë kot provokatorin këtu në tavolinë, kështu që enough. Ai dobët. Ashtu. Ta paloj. Enough. Mos u bëj pishman. A paloj, Okej. ka ik trunin lehtë. Je kalamo. Ka ik trunin, shef loja jote Po jashtë. po sa po, po je jeni fëmijë kopshi, va tha dhe Luana. E shef, e shef se sa po vlerëson loja jote jashtë? Unë e dija. Unë e di se jam vetë. Unë e di çfarë do të thotë ajo, sepse unë atë Do ma hap debat në tavolinë tash, a kupton? Jo, ma po diskutojmë. Je, jo, s'ke çfarë diskuto fare ti se je provokator, apo kupton, kështu që Mos u më mërzit, mirë mos u mbylle, tallova. a kupton edhe mos u ni keq fare. Vitin tjetër, Sharon është peshet Unë të detyrohem zgjedh. sa punët e punëtorëve t'i bëja unë, se menaxhimi ka përgjegjësi shumë të madhe. Po pra. Dhe Do me thënë, kur ndëshkohet, ndëshkohet menaxheri, jo. po dhe ti për shembull nuk ke tregu i vërtet. Ka qenë me u menaxhua aq bukur. Ti për shembull e ke gojën e madhe, atë gjuhën e gjatë, lali, a kupton dhe duhet ta mbyllësh Po. tani, apo kupton sepse jam tu hongër bukë dhe nuk kam nerva për debat. Ti do dëgjosh pra përderisa Nuk kam nerva fare as me të nigju ty, apo kupton Do dhe bëj dëgjosh. mute zonën tonë Dhe tash si kështu si ishte kjo, veshin si tim ishte kjo, edhe e ke kaq. gojën si dhe gjuhën e madhe? Po, gjuhën e gjatë. E din ai populli. Qa kom bone për ta? Si jam ardhur Po në për çfarë këtë vlerësoj? E pa si vlerësoj Jo, populli? e juve. E pa si vlerësoj populli? Si jam ardhur. Po, po, po të kallzoj populli si të vlerëson ty. S'ka lidhje, më ka Se të ka pa. vlerësu një. Po. Ne bile qa s'kena pa të ka pa. Në rregull. Ne qa s'kena pa i Jam ka pa. kushjent, jam Pa. kushjent. E di. Je, je, e dish, jo. I vlerësoj Jo, popullin ishe që më kanë Shumë i madh parë, si Ma kanë rreshe bo me gjyks. men. Për me ndru Rreshe lojë. gjyks. Ta që thonë kështu që nuk më duhen 100.000 eurot, nuk më duhen këto, nuk më duhen. Ta janë pikërisht ata që duan më shumë. Edhe bëjnë çdo gjë. Në çdo lloj forme. Është krejt gjë tjetër, s'është asgjë gjë e varme nga E ata. pra. Nga ata s'është asgjë gjë e varme. Ata janë thjesht ca kuklla. Mirë pra ti e kupton që je në vorbullën e kuklave. Po. Në kjo më vjen keq. E, Kjo, të- kjo është për, për të vë kujën. Po, po. Mirë po, n- n- e di si jemi unë dhe ti, ata njerëzit e padukshëm, Po, po. që s'kan fare. Ne, ne jemi të dukshëm, po vetëm kur bëjmë Po jemi skandale. për pak, po, po, Vetëm po, për jo skandale. pakicën. Për, po pra, për pakicën. Dhe kur ty të qetë në televotim, ti s'ke vuxhut me... E kupton? Qa është? Qenë si kapë, unë nuk bëjmë dot kur, nuk Po, dua atë- të bëjmë kur ashtu si Po pra, ai shembull. po pra. Më mirë unë Kjo bas. është, kjo është Dhe kontradiktë. shikoj punën time. Po atë për pse pra? Kjo është kontradikta, këtë për Se sa bëhem ashtu edhe mos të më... Për ça, ça më vlen mua ajo gjëja? Për shembull. Si gjë. Asnjë gjë s'të vlen, ça të vlen? Ça më vlen? Asnjë gjë pra. Të marrë, të them tjetrit unë ta fus tepsinë në kokë, ça? Asnjë gjë. Është e bukur. No. Për atë po them, që mos detyrohesh të fusësh tepsinë kokës. Nëse gjëja që qenka i bukur shembulli kur i thua tjetrit ta fus tepsinë në kokë, atëherë bëjnë ç'të duan, le ta zgjedhin këtë lloj. Ta duartrokasin tjerët, unë s'e duartrokas. Po. Prandaj të them që unë di dhe ta laj logun me lavatriçen, ta laj dhe me dorë. Kam jetuar në pallatin me, me qelq, po di të jetoj edhe ka kasollja e kashtës. Ah, Lona jeme, një më Lona jeme, po shumë, po shumë, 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 shumë e vujtjet në këtë jetë ishin konë. Po jam i fortë dhe s'ma nin për kurgjo e që këtë. Çka do që të ndodhi bëj bana. Ballë dhe vetëm ballë. Si si njerëz si puna të në që të t'i maj. Se kërkush nuk më ka vetë, mu qysh ke kalu e të ke kalu e qysh je ardhë këtu e sa sfide ke pas në jetë. E kërkush s'më ka vetë a ke pas a s'ke pas. Se me ndihmë Zotit ja dalë gjithmonë, ja ti kopshin faj. Amin. It's go, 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 go. Tick, tick.